shkollën, kena maru shkollën bashkë. Shkollën në dytën të mesme, se kam pasur Pra, një tjetër. Ashtu edhe. Kjo është më e bukur e Marekës. Kena maru bashkë Arrit me edhe marrë në djalë, universitetin, unë për veti, për, a më është ma vlla. Dy kam pas që kam shku mirë, tamam, tamam me ta, ka ke Mek Zalli një dhe Palok Rrotani pas dy. Ja do të që zi që më thonë, nuk, nuk di ku me i qu, s'di ku me i vu. E këtu po shoh, po shoh edhe shumë shok, që disa dikush është djali i një shokut atje, e, nuk di, unë këto jam nihem, a din se nihem vesh në aja vesh kam midis dhjamit, kur vi, ashtu. Po me në rekën të na lidh, na lidh pak a shumë edhe aktiviteti e, letrar. A, shkruajmë pa i ka i vjersh atë e ashtu edhe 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 në në këshill ndoshta njëri tjetrit e japin pa të keq gjithmonë. Ashtu. A, unë për shembull shkruaj vetëm gegnisht, i shtym prej Palok Rrotanit edhe edhe prej Mërekës. Ai fort e kena Kjo është Palokën. Kështu që unë nuk di që me thonë Mërekës tjetër. Për mu, Mëreka, ka me ka me na tregu vepra tjera, e, po s'keni gajle, se përveç vepër letrare, I ri, ma edhe i ri, shkruan, alo. ashtu, por ka me na tregu pra vepra. Një ka kry vepra që ka bo për mu. E këtë bushati, me tanë fshatrat për rreth, duhet me, me vu me, si flamur.